Jezus emocionalni. Atëherë, shumimin e tret merë Adela Osmani. Atëherë, unë jam e lumtur që kam arritur shumë, sepse mora pjesë në një video që bëra vetëm për një ditë dhe nuk kisha frymëzuar. Por që edhe kënaqur. Faleminderit. Në dytë nuk kemi një autor të vetëm, por kemi një shkollë dhe cila është Ismail Qemali. Përvajson të dy kategori shëshëri, që ishte shëshëria e cila është unanim e gjitha, që ka një karakter, që ka një fasad, një mënyrë të menduar, një mënyrë të vepruari, dhe kemi atë dhe një pjesë, një pakic të shëshëri, e cila është më unike, e cila ka një personalitet kryuar, e cila nuk është shtypur, më thonjë të nga shumica, dhe donin që ta përfaqësonim në një mënyrë abstrakte, jo reale dhe konkrete. Kështu që simboli ishin ngjyrat. Ngjyrat që kishin secili nga personazhet që ishin në video, kishin një karakter në cilin doli të ndriçoni më shumë jetët e njerëzve të tjerë, jo të tregoni se çfarë duhet bëni, por thjesht jeni më shumë një mbështetje që vini për krahun me çfarë do lloj gjëje që ju doni të ndërmerrni. Dhe që ishte po shumë dhe shkurëtër edhe në ato që shumë probleme të temi të drejta në gjatë rrugës, po që kam për shumë të zjarë i të ndërë një po. Dhe shkua e që vërtet ishte një video mirë, përdorimi i simbolikët të ishte në të zonë. Qërshia me tokë. Qënimi barë shkon për Dorotea Sina, shkolla të kronimë. Falenderoj shumë të gjithë shkollën time, falenderoj klasën time, sepse për të kërë, si më të them, njësë ma, njësë i vetëm nga një projekt që në këni pasur në shkollë, një film dhe ajo më bërë që të vijat dhe të merja pjesë këtë. Falenderoj shumë të gjithë. Si që partë, duhet e një mërë se të gjithë ata që kam parashitur një video ishën jetët e adoleshente. Dhe telefoni ishte shumë prezent në gjitha videot, ma dje i, nda thëmë, e mbyste kamerën. Dhe kam dashur të tregoj se ato selfit që neve nga kam kushtuar, ju vetëm që nga bëjtë mundi me identitetin, por nuk nga lejon që të shiojnë ato gjirat e bukurat i jetës. Videoja imi ishte shumë e zbrazë, dhe mjedis, në ngjyra, dhe momenti vetëm kur ari personi të cjesht ishte ku ishte për para kamerës. Dhe prënda e kjo është, neve harëm të shiojnë realitetin, vetëm foto dhe atërës të si shumë. Fotografia.
Bueno, no fue muy bueno.